Banorët e një lagje jetë pjesës lindore të Janjevës, e cila është në një lartësi të madhe mbidetare, janë lodhur nga jeta që po e bëjnë. Aty mungon infrastruktura nevojshme, krahas rrugve, mungesës e kanalizimit, deponive ilegale të bërlogut, jetën po janë nxin edhe më shumë mungesa e ujit. Nga rruga e Sopotit, që të shpije në shkollën filore të Janjevës, e deri tek rruga tjetër, ajo e Bukovicës, jetojnë mbi 50 familje, të cilat ujin e mbushin në përkroje të ndryshme të fshatit. Madje edhe këto kroje nuk i kanë gjatë verës, ndërsa për cilur bidonët me ujë, duhet pasur edhe kali. Me pi, me lo, krejt në bojna me kali, që në jem që 25 vjetë që të kur ujt regull s'ke në pasë. Her në qënë gjësërë, her një orë, her tri javë një mujë, heqë. Ma tonë verën s'kena, heqë tre mujë verës në ujtë regullë s'kena, heqë. Na bojna me kalli, kusht ma jepin këj shqitja u lypi, bojnë të mija, se unë s'mojë, unë jam e kam krahën në finë, kamën në finë, jam... Zdi që shme thonë ma keqë e kam gjendjen. Ej, qëre, ujë mas pari s'po kemen, ketë me kuallë të bojë që shtëven, edhe shka për mujnë dy... Kujna mi a marrë kolin, ka njerë po do të me blesheri ujt kolin, me moj të unin se uj. Që tha kjen, njerë në ishlojnë, ka një saat, dë saat, ka njerë heq, ka një muj, dë muj, verës ma dë tre muj nuk kem heqe. A i një anku ju këtu një njeva po në komunë të pjanit? Po i në anku në komunë të pjanit, komuna në ka drëthu që javë krim këtë punë kërë ma nuk e në dhe me vëzit për këtë punë asë javë ka një. Rukë kërë qyshë si kema pëshe, unë e kam shpijen që të edhe bërdogin, kush nuk vjen, i nga koj 2-3 erë për që të bërdog me najprua në ato se bërdogin e nga këmë bësh në bërë këmë vjen. E Aliu, derisa të regon që kalin e tia huazon po thuaj se tërlagjës, për gati 10 vite, gruaja ti shton se për munges të ujit, familjet nuk po mund të mbajnë si duhet as i gjenën. Këshike, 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 po ka me që ujtë gjëri, pa në alë kërën të bojtë, pa në nërë nërë, në kështë për e që në hospitalin, kështë një mundit për prestarës. Të bërë, dhe të duhe, dhe të kemë të gjithë të shumë. Dhe të vjetë, sa ke Serbija, dhe më ata në qune, ata vetë qune, në në lata, dhe këta, kërë kërë në gjithë dhe në gjithë, pa ujnë e kërë, kërë heqë, qëtë me thonë që kanë heqë, thonë, një mujë, dhe tre, vjen, litit, një avë, dy zjenë. Që, me hinti, shë konta, që ka konta? Kërkej që ka do shpia, natë me të bajtëne, me koli. Kërso është burri, kërë që banë ujë? Une. Kjo, vallaj, që gjashtë të 8 vjeqës do. Këtë perëndësijës, kanali ujë, që pak nalë. Mushë që të pushtë, pa që po ka një orë në qishme. Që stjanjivës që të pushtë. Këtyre Janjevazve, për diqëmëria u rëndon edhe gjendjen sociale. Ata për posë kësaj, duhet të balavachohen edhe me munges të ujit në të gjithasinët e vitit për më tepër se një dekade gjysma. Ndërsa autoritetet komunale përveç premtimeve, asnjëherë deri më tash nuk kanë ndërmarr asgjë.